qytetarët sot blejnë në një fshat një çmim tjetër në bana, në një fshat tjetër edhe në lagjit qytetit blejnë bana ndryshme, e sidomos është problemi natën, kur njerët janë në hallet të mdhaja, din disa banatore të caktuara të ngrisin çmimet e barnave, sepse din që qytetari s'ka ku me i ble, është në hall të madhe dhe ka me ble. E kam dëgjuar me vëmendje ish ministrin e shëndetësisë, kolegun e juaj dhe ish timin zotëri Uran Ismaili, më vjen keq për gjuhën e përdorur, njërën e sjelljes së tij, sepse një ish ministër i cili faktikisht ka punuar edhe me ato struktura shëndetësore, qoftë me pjesën farmaceutike, apo edhe me strukturat e mbanëshme të Ministrisë së Shëndetësisë, mendoj që duhet të jetë i kujdesshëm në adresimin dhe për zgjedhjen e gjuhës edhe profesionale, edhe etike, edhe morale. Nëse zotri Uran Ismaili e ka ditur dhe është i njohur që kompanitë farmaceutike dhe shoqatat e farmacistëve apo dhe farmacistët janë grupe kriminale, është dashur t'i adresoj edhe sot t'i adreson në prokurinë dhe në gjykatat vendore, kështu që në këtë drejtim edhe unë do t'i ndihmoja në pafundësi. Penisëm ministrë nga gjua, sepse kërkove që gjua tjetë, une gjuhën e kom pas të butë, sepse nuk e kom pas në dajte, po e kom pas në daj grupeve kriminale. Edhe grupet kriminale kanë egzistu, dhe na e dim dhe të shumë dosjet nga to kanë shku në prokurori, sepse dhjet që i kanë vjedhë, do me i kanë rritë qmimet e barna për mi vjedhë paret. Qka mi ju thonë në aty në shoshatë humanitare së një thëmë? Do të mi thonë grup kriminal, sepse emrin e ka grup kriminal. Tani, sa i përket komisioneve, unë tregova ke qka i fole, gjysa e fjalimit tonë dhe ke komisione. Thash ma herët, kime i në një rrugë që ose nuk pe din, ose nuk pe kupton, ose pët lajthitin. Kime i në rrugë të komisioneve dhe kam e qenë rrugë e pa fund për uzimin administrativ. Komisionet e kam pas punet në tyre. Në qëfë se kam dhonë dorjeqe, e formon ekipin e ri. Ju ka dhonë Ministria Administratës Publike, ju ka qu ljetër, ju ka dhonë kini bosh kjelje në komisione. E treta, po thumë metodologjia, një nxans i shkollës fillore ta krynë. Tri lista ju ka nërë zyrtaresht, Kroacia ju ka që listën zyrtaresht, Maqedonia ju ka që listën zyrtaresht, Malizia ju ka që listën zyrtaresht, ju ka medë veç Shqipnia. Qka du të me bo? Me mledhë një mesatare qmime dhe me kuptu. Nuk mund është me abuzu këtë proces, ose mos të frigos se sun të abuzojnë ata gjëfse ti ki vullnet politik me përfundu. Problemin unë e kom të vullneti politik i joti, i cili në këtë rast ka kryu prap një ambjent që fare këna pos. Ti nuk i ki pos minister zema e të ambjent. Unë e kum kalu atë ambjent. Dëmonë nuk e din ti që ka me tortë kontratat me 35-6 euro, një bari që del në barnatore kushton 2 euro. Unë atë probleme kum kry, mos e këthe mu marë ose ti, unë ta shpëtësoma si përna lutë, kredje për të lutë edhe unë e ty. Mos e këthe situatë ku dush mu marë ti e mani kimin zirë flukët e tua. Po ata kanë me përfitu miliona. Dije që ata kanë me përfitu miliona pandollë. Sepse kam përfindu para krejt ministrave tjerë të cilët kanë qenë aty maherët e kanë qeverisë. E din shumë mirë edhe nga raportet e auditimit. Këshyre edhe nga organizatat botërore shëndetësisë. Nga gjithë ky ka qenë proces jashtë zakonisht i kadalshëm, transparent, me profesionalizëm të lartë. Jetu e këthy një situatë me vedia apo pa vedie në cilën abuzimi o konë katastrofal jashtë zakonisht i madhë. Unë pra pëtëm, në qëfse do me revidu uzimin administrativ, krye punën me komisione, qitin banderullat, qitin barnatore, mos qitin qmimet, mos qitin banat me qmimet në alta, e që i ki një problem, dy probleme tjera, zgjedi pa bo zhurëm. Sinjalin kër e ki dhonë, me një vendim, me shfyqizu krejt punën dy vjeqare, ti vetë i ki dhonë sinjalin me në afrigunive. Pra vetë ke dërgu një sinjal që një punë që u bo dy vjetë, unë jom gjende për një ditë qona mëngjez, edhe shfyqizoj me një vendim. Qysh me të kuptu ndryshe? Tregom ti mu qysh me të kuptu në ndryshe? Unë e kum kuptu si fitore që ka ndodhë nga që ta grupe kriminale. Zëtëri, ish ministri shëndecis, po thuaj se identik është pasqyrimi i problemit. Nuk e mdonë dhe as nuk e mdallon as gjo nga jo që jo po e thuni vetëm gjuha edhe mnyra se si po e përdur në raport me gjendin e kryume. As nuk do të ketë rritje çmimeve, të garantoj ty edhe gjithë të tjertë, edhe do të ketë vendosje çmimeve në barandarolla, edhe do të ketë kontrol shtuar, i kom aktivizu dy inspektoratet, inspektoratin farmaceutik të cilin e kini lonë me UD që 5-6 vjetë,